Në kuadër të 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas në sheshin përpara Bashkisë së Shkodrës dhe përgjatë pedonales, u mbajt një flash mob performance si një homazh për forcën, guximin dhe bukurinë e gruas. Kjo performancë artistike e realizuar nga nxënësit e shkollave Osokuka, dëshmorët e Prishtinës, Skënderbej, 28 nëntori dhe Jordan Misja, sjell nëpërmjet kërcimit dhe lëvizjes një reflektim mbi rolin dhe rëndësinë e gruas në të gjitha aspektet e jetës. Me mesazhin më shumë se bukurie, kjo iniciativë synon të theksojë se bukuria e gruas nuk është vetëm fizike, por mbi të gjitha është forcë, karakter dhe guxim. Ti flashmobi u bashkuan pothuajse rreth 70 nxënës nga shkolla Osokuka, gjimnazis të 8 nëntori, Jordan Misja, shkolla dëshmorët e Prishtinës dhe shkolla Skënderbej. Kur çdo hap bëhet mesazh, ky ishte edhe qëllimi jon që nëpërmjet një kombinimit mes marshimit dhe mes lëvizjeve të artit, të ndërgjegjësonin dhe sensibilizonin për forcën e gruas dhe për qëndrueshmërinë e saj. Gratë janë të forta, ata nuk mposhten asnjëherë. Na Ludhe Noja është aktiviteti i cili përuron 8 marsin nga organizata Gruaja te Gruaja. Kena nevojë për me thonë që gëzuar 8 marsin, po gëzuar me drejta. Dhe kjo ishte një mundësi shumë e bukur, që të kanunit në qytet, të kanunit ofër kalimtarve, me kanë një mundësi e mirë që ata munal edhe me lan një shej, me lan një urim, me lan një këshill. Që do në me thonë varzave dhe grave. Dhe këto janë foreksa, këto janë kartona të cilet kanë 3 pyetje ku njerëzit kalimtarët, qytetarët tonë kanë pas mundësi për me shkruaj sa është e bukur një vajzë, një gru. Cila është fjala ose fjalia më e bukur që i kena thënë një vajzës ose grus në jetën tonë, edhe çaj thojmë nënës tonë sot. Pra një kjo ndoshta na prek sot pak zemrat tona që me ditë me respektu, me ditë me gëzu me të drejtat e tyne. Ne si varza tu je dasht vedin, por sidomos djemtë dhe burrat, një thirrje shumë e madhe se si mundena me i dasht varzat edhe gratë në jetën tonë, ato që kenan për ditëshmërinë tonë me gjeste të vogla por që përbajnë dashni të madhe. Aktiviteti artistik promovon artin dhe kulturën e performancës në hapësirat publike, por gjithashtu shërben si një thirrje për reflektim mbi rolin dhe të drejtat e grave në shoqëri.